për lishin e gjulesh të vijet të bohet një ku i durës ku shkrep të djelin e majt ku onorës ku pranverën vijin prej borës me krener të pishat të rin janë pranver në katër stin birra shënal të frinë të ufanin kullat bardha pre ljurjani e qosha falë vendë lindje. Përshëndetje, kryesia e shoqatës Lura Jorm, redaksia e gazetës Lura, kanë pas planifikuar një aktivitet, një konferencë me të gjithë pjesëtarët e kësaj organizate, e kësaj shoqate, dhe ka qenë planifikuar edhe sala ku do të organizohej, me datë 28 mars të këtij viti. Për arsye të pandemisë koronavirus, 19, dështoj këj aktivitet dhe prandaj, sot, po shoqata Lura Jorm, redaksia, intelektuale dhe biznesi Lurian, përmbajtja e referateve, organizojmë sot një videokonferencë ku vend tekniko-shkencor për rrugën e Lurës dhe platformën e rilindjes së Lurës. Organizator, shoqata Lura Jorm, edaksia e gazetës Lura, Gzim Loka, kryetar i shoqatës. Tematika, moderator Rom Tajazi, të bëjë përshëndetjen. Dy platforma e rilindjes së Lurës, Gzim Loka. Do vazhdojmë pastaj përshëndetjet nga Skënder Farka, sekretar përgjithshëm i shoqatës Tirana, nga Ramadan Kolloshi, kryetar i shoqatës Mokra, do të përshëndes Ali Kalia, Kadri Haldeta, Paulina Rajta, referati kryesor rruga e Lurës, mundësi zhvillimi jo vetëm për Lurën, por edhe për rrethet Tiranë, Durrës, Lezhë, Mytip, Matkruj dhe Laq, Zef Doqi, Lura dhe perspektiva e saj, resurset bio të natyres dhe prodhimi Lurian nga Ramazan Koqegja, mundësia për eksplorimin e natyres së virgjër Luriane Flora dhe Fauna Kamber do Gjini, mundësit e biznesit Lurian, Parku Natyrori Lurës, mundësit e një master plan për zhvillimin e Lurës, mundësit e zhvillimit të sporteve dhe gjitha stinët në Lurë. Kjo për në tali, ka qënë planifikuar dhe njëherë për të zhvilluar 28 mars, për parësie të pandemis po bërë sot në formën e një video montazhi. Tashmë, që në takimin e parë që kemi bën është përsaktuar dhe synimi shoqatës, por bëm mirë ta përsërisim dhe njerë. Të rindërtohet Lura dhe kthehet në një nga qendat me potencial zhvillimit të fuqishëm në shërbim të Komitetit të Lurës. Të realizoj së dyti ëndrat e tyre i çdo shtetas shqiptar dhe jo vetëm, i cili ka dëgjuar për bukuritë e Lurës, të bëj vizitë turistike në Lurë, duke rritur performancën, zhvilluar agroturizmin dhe rritur prestigjin e Lurës. Ne mendojmë se jo vetëm pjesëtarët e shoqatës, por çdo lurian duhet të jetë ende më i ndjeshëm, më sensibilizuar për të ngritur zërin institucionet lokale dhe jo vetëm ato lokale, edhe qendrore, për ndërtimin e rrugës, infrastrukturës rrugore, për rrugën e zhvillimin e pyjeve, si dhe ngritjen e autoturizmit në Lurë. Unë, si mësues dhe drejtues arsimi për disa vite atje, pata fatin të drejtoj me sukses në një komunitet arsimdash si që janë Lurianët, mund të flisa për arsimin dhe për zhvillimin në tërsi të ti në Lurë. Por, sot do të përqendrohem në një problem tjetër, do të përqendrohem të kë infrastruktura e rrugës Rreshen Lurë dhe Lurë Liqenë. Një infrastrukturë e mirë që lidh Lurën me këtë qytetin, dhe jo vetëm me këtë qytetin, por me të gjitha qytetet e Shqipërisë, do të krijonte mundësi për zhvillimin të mëtejshëm të arsimit, të shëndetësisë, të turizmit, të agroturizmit, kështu që Lura do të lakmohej shumë, jo vetëm nga vendësit, por edhe nga të huajt. Lura me natyrën e saj, me njerëzit inteligjent që e popullojnë atë, bashkuar me bukuritë e liqenëve, është mjaft tërheqëse dhe pasi e viziton atë, nuk ke dëshirë që të largohesh prej saj. Para 18 vitesh, kur dëtoj arsimin në Komunë e Lurës,
shoqërova një delegacion arsimor zviceran me kërkesën e tyre tek liçenca e Lurës. Ne u nisëm me kënaqësi së bashku me ta. Mi po, sa po filluam rrugën për nga liçent, filloi të tërndite makina. Rruga me gropa, me gur, dhe pjestarët e delegacionit filluan që të shikojnë një tjetrin në sy, por në heshti. Vazhduam rrugën dhe në arritëm. Vizituam disa nga liçent dhe u përqendruam më shumë tek liçeni i Lulave. Pas si qëndruam 2-3 orë, në nysje, unë i drejtohem kryetarit të delegacionit. Ju lutem, që mund nga thoni për vizitën që bëhet? A mbetët të kënaqur? Apo cilë është mesazhi juaj? Ai, më pa me kujdes, buzëqeshi dhe më drejtua. I nderuar drejtor. Nëse nuk do të ishte ajo rrugë aq e vështirë që ne e bëm, këtu është një mrekulli e vërtet. Këtu qen ka një prerje e vërtet. Por, nuk më vjen mirë që edhe pjestarët këtu, edhe pushteti këtu, nuk kanë bërë një vlerësim të kësaj situate për të vlerësuar kaq mirë performancën e mrekullueshme që ka ky vend. Prandaj, këto fjalë nuk janë gjë e re, por unë i thash nga një huaj, dhe sa të huaj kanë ardhur dhe ndoshta kanë mbetur të dëshpëruar, ndryshe kanë dëgjuar, ndryshe kanë lexuar dhe ndryshe kur pan rrugën mbetën jo të kënaqur. Prandaj, e vej këtë dhe thash këtë pikrisht për të vendosur theksin tek problemi që ngrita që në fillim, tek asfaltimi i rrugës nga Rrëshini në Lurë. Kjo do të krijon të rrethana të reja optimiste për këtë brezë dhe breza që do të vinë, sepse është fat për ne që i kemi këto rrëbruse të natyrës, por nuk parim që të gëzohemi dhe të shijojmë ashtu siç duhet. Prandaj asfaltimi i rrugës do të krijonte këto mundësi pozitive për të gjithë këta që banojnë në Lurë apo janë larguar fizikisht prej saj. Prandaj për ta bërë problemin më emergjent, mendoj se duhet të vim në lëvizje të gjithë ne si lurian dhe të kërkojmë në instancat lokale e qendrore me ngulje të problem. Mendojmë se duhet që të nisim dy kërkesa e në mënyrë emergjente, një drejtuar bashkisë së Dibrës dhe të dytën drejtuar kryeministrit të Shqipërisë zoti Edi Rama. Ne duhet të theksojmë rëndësinë e ndërtimit të kësaj rrugë, pra të asfaltimit të rrugës Rrëshin-Lurë. Mendoj që pjesë do të bëhen jo vetëm antarët e shoqatës Lurajon, por edhe Lura si të vendës që janë atje. Dhe duke firmosur 50 nga shoqata dhe 50 nga Lurasit vendës, mendojmë që diçka do të jetë në lëvizje. Mendoj se angazhimi qytetar për futjen në qeveritar për futjen e Lurës në 100 fshatat plus dhe fjala e dhënë nga kryeministri i Shqipërisë si mundësi për ndërtimin e rrugës janë një augur i mirë, një augur pozitiv se diçka do të bëhet. Mjafton këmbëngulja dhe vullneti ynë për të shkuar drejt në fund këtij problemi. Mendoj se biznesmen të fuqishëm nga Lura mund të vënë në lëvizje qeveritarët e këtij vendi për të kthyer sytë nga Lura. Koha ka ardhur. Secili duhet të mendojë diçka për Lurën e bukur. Të gjithë së bashku do t'ja dalim. Zhvillojmë sot këtë video konferencë për Kuvendin Teknik Shkencor për Rrugën e Lurës. Sot do paraqes platformën për rilindjen e Lurës. Të dashur lurian të mi, të ndëruem miq lurian, dibran, shqiptar që në nderoni me pranin tuaj. Në këtë qast të jetësime që ku jam i vedishëm pratë se qëfar jam unë në këtë jetë, që të mos kemi mënduar për Lurën, për ju të dashur lurian. Më dhembin plagët, më dhemb jekja e të rive nga Lura, më dhemb fakti që kjo perl e historisë dhe e ditëve të sotme nuk ka gjetur vendin që e meriton në këtë pseudo-demokraci rompall dhe kaotike. Gjatë këti tranzicionit të vështirë, primitiv, e rëmuje, Lura një nga perlat më magjike dhe më beslanse të trojve shqiptare dhe më gjërë është nënështrua një shkatrimi dhe degradimi të pafajshëm.
që më vëm aq shumë, jo vetëm ne Lurianëve, por të gjithë atyre që e duan dhe shijojnë bukuritë shqiptare. Ka ardhur koha që ky kaos të marrë fund, plagët të shërohen, pyjet dhe begatia të rilindin. Kullat Luriane të frymojnë bashkë me kararet e dheut Lurës. Historia e sotmja dhe ardhmja të shkrihen në një viktor, shpresë mbar Luriane për një jetë më të mirë. Sot unë duhet të paraqes para jush një platformë për rilindjen e Lurës. Kuptohet, është më lehtë të bësh projekte, platforma, se sa t'i zbatosh ato. Por unë kam besim se të gjithë së bashku, Njësia Vendore Lurë, Bashkia Dybër, Qeveria Lokale e Qendrore, biznesment Lurian, të huajt që duan të investojnë pare të sigurta, në vend të sigurt mund të hynë në këtë rrugë shëndrimesh për Lurën dhe t'ja dalin. Çfarë përfshin kjo platformë? Kush janë donatorët e saj? Çfarë kërkohet nga Lurianët dhe çfarë kërkohet nga Qeveria Lokale dhe Qendrore? Këtyre pyetjeve do të përpiqem t'ju përgjigjem, por më së pari duhet të përgjigjemi kur të veprojmë së bashku për jetësimin e kësaj platforme shpresëdhënëse për fatin e nesërm të Lurës sonë. Platforma e Lurës synon në ndërtimin e qendrës Lurës, ku të përfshihet administrata, të krijohet lulishte, të mbillen pemë dekorative, të sistemohen sa më mirë ambientet shlotse, dhraktuse dhe shërbimi publik. Ky masterplan do të realizohet në praktik duke përfshirë fillimin e njëjtë krah, nga gjurra e Dukës, mbi Doqe, mbi Skane, mbi Buce, mbi Kehotët, ke Hankaci në Livadë Zgjare. Krahu tjetër të fillojë nga qafa e Lurës, mbi Buce, mbi Mene, mbi Koçek, mbi Dogjine, mbi Hotin, mbi Lokën, mbi Kacin dhe në qafë Bulç. Ky masterplan do të projektohet dhe zbatohet nga një bashkëpunim i punës së strukturave të qeverisjes lokale e qendrore, të biznesit Lurian e më gjërë, me donator vendas dhe të huaj, që mund të qfaqin interesin për një zhvillim të hovshëm të kësaj treve. Ky masterplan synon ndërtimin e rrugëve plotësisht funksionale. Brenda për brenda Lugës, rruglidhjen e fshatrave në dystyre, merimetimin e gjithë kullave dhe shtëpive të jetë të vjetra luriane, ndërtimin e shtëpive të reja, bujtinave dhe shtëpive të banimit, në përpufje në këto tradita vrethana në kushtet që afronë destinacioni i plot i turistik Lurian. 1. Së pari, mbi të gjitha rruga kryesore është rrëshen Lurë. Kam folur shumë për rrugën e Lurës, që e ka kthyer në pamundësi Lurianët dhe jo Lurianët për të shkuar në këtë krahin sharmante në një gurë Sizifi. Kam shkruar në të gjithë shtypin shqiptar. Dhe gjithë presidentëve të Republikës nga viti 98 dhe deri sot, kryeministrave, ministrave të rrugës, kryetarëve të grupeve parlamentarë dhe kryeministrit Erama, dy herë letën 2000 gusht 2017 dhe tani 9 vjetor 2019. Por disa kohë dhe në Lurë që na premtoi. Ende nuk shohim asgjë konkrete, vetëm fjalën e erë. Ka koha që biznesi Lurian, që ka bërë për Lurën, të tregojt i gatshëm, të nisë rrugën dhe gjatë rrugës do të afrohen ndihma dhe resurset të nevojshme qofshin nga qeveria lokale, qendrore, qoft nga donatorët të huaj dhe organizata prestigjioze turistike, europiane dhe botërore. Së dyti, një muzeum për Lurën. Në radhë parë në Lurë duhet një monitor, që të orientohen njerëzit që vinë Lurë, se dhe fëmijët tanë që s'kan lindë, nuk di të orientohet, jo ma të hujtë. Një muzeum shpit kulture, të ketë mini markete, supermarkete. Për muzeumin e Lurës, une këtë problem e kom trajtuar dhe në gazetat tjera,
por nuk është vendosur asnjë gur për këtë problem. Kjo ngrehin historike që nga koha e lire e perëndorëve dhe mbretërve e gjerë në ditë tona një atraksion turistik e historik pa një muzeum funksional, gjithë përfshirës për Lurën. Shenjat e gjallërimit historik dhe entokulturor në Lurë zënë fillë që në kohën para ilirve, në gjithë etapat në kohët historisë, kjo trev ka lënë shenjat e saj në kohë hapsirë, që ka rrethue në shekuj. Në Lurë kanë kaluë mbret e perëndorë, që në fillim të resre e më parë, duke lënë gjurmët e kulturës dhe qytetërimit që kanë pësuar njërën tjetërën. Kërkimet e mbeteshme në qafën e qytetës, në livadë të gjarëve, ishin, po të bëheshin konfin nga, ishë do të ishin surprizë për arkeologët shqiptarë në lidhje me këtë zonë alpine shqiptare. Intelektual Lurian dhe jo Lurian duhet të nëzisin, inkurajojnë dhe sensibilizojnë dhe përkrajnë të gjithë mundësit që to kërkimet që mund të hapin një faqe të re në historinë e Lurës, të Dibrës dhe gjithë Shqipërisë. Krijimi një muzeumi të pasur në Lurë, ku të ekspozohen të gjithat etapat historike të qendresës luriane, është një mision i shoqatës tonë dhe i gazetës Lura. Në këtë muzeum do të ekspozohen të gjitha etapat historike që nga koha ilire, epoka e gjerës ka Skënderbeut, tek shpallja e pavarësisë, koha e Nepsës, rezistenca kundër serbëve, revolucioni demokratik i 1924-s, lufta e dytë botërore deri në ditën tona. Në këtë kënd të veçantë të ketë muzeum të ekspozohen minikullat e vjetra luriane, dhoma e miqve, orientit e saj, nga sofra, i briku, mulli i kafes, gjerë tek enët dhe lugët e ngramjes. Që nga mjetet e ndriqimit, pisha, kandili, lampa e vajgurit, fenej i dorë, gjerë tek asetet e burimit teknologjik që sundojnë sot në Lurë dhe në gjithë Shqipërinë. Të ekspozohen dhomat e burrave që ishin një kuvend i kararave të dheut Lurës, dhomat e grave, dhomat e gatimit, dhomat e rujtjes e bulmetit e gjithçka tjetër që ka dhoma dhe shtëpia luriane. Në një kënd tjetër të shpalosen të ekspozohen veshjet e vjetra luriane, të burrave dhe të grave, veshjet e dasmave dhe të ceremonive, sepetet, arkat e nuseve, veglat e tjerës leshit dhe thurjes në robat e shajakut, të trikove, punimi i drurit dhe i gurit në Lurë, kararet e dheut Lurës dhe të gjitha tjerë. Të ndërtohet një spital klimatik balkanik me vlera unikale që tjetë në gjithë gati shumën e vjetër. Për shkak të klimës mrekullueshme, ajit të shëndërshëm, ujit mrekullor dhe gjithçka e tjetë që përbën sharmin dhe bukurin e të jetuarit në Lurë, do të ishte me interes kombëtar që ndërngryhet një spital klimatik balkanik me vlera unike dhe qlofse në këtë vend. Veçantërisht në spitalit tillë do të ishte mjaft i lëvdërishëm për trajtimin e sëmundjeve të frymarrjes dhe do të përbënte një investim të nevojshëm dhe aq të lëvdërishëm për këtë Lurën. Një enciklopedi për Lurën, një libër për fiset e Lurës. Do ishte mëkat për sot dhe brezat që vinë të mos shkruhet dhe kjo është një detyrë e të gjithë intelektualëve luranë. Latin të thonë, fjalët i merrera e shkruan mbetet. Begatia e resurseve historike të Lurës shkonjesh edhe është e barzleshve me begatin e resurseve natyrore, me vlerat e turizmit qlos dhe des. Pasurit e mëllat të vlerat natyrës dhe të njerëzve trashëgiminia historike, resurset aktuale të Lurës, e qendrës dhe kujtimet e saj në histori, e figurave dhe modeleve që ka krahina i ka sjell qytetërimi shqiptar, i bën të nevojshme hartimin dhe botimi e të një enciklopedie për Lurën. Do tjetë një punë volitmoze që kërkon angazhimin një grupi pune për mbledhjen e materialeve, redaktimin dhe shkrimeve tekstit, një grup ekspertësh, historie, gjeografie, redaktor letrare e gjusor, që kjo enciklopedi të shkruhej
e të botohej në mënyrë korekte me përfaqësim të mundshëm. Kjo kërkon angazhim të penave më të mira të lurës, intelektualëve dhe krijuesve të saj dhe të biznesit, pasi ndërmarrje e tillë kurioze dhe shëruese në kuptimin e nivelit cilësor do të kërkonte edhe fonde të konsiderueshme. E shkruar me vërtetësi dhe përgjegjësi, Enciklopedia e Lurës do të ishte një punë voluminoze që do përfshinte me rigorozitet të gjithë ngjajet dhe figurat historike që nga koha ilire dhe deri në ditën sot. Do të ishte një gur themeli për Lurianët. Kjo enciklopedi do të jetë një vepër dinjitoze, ku do të mbështrohet historia luriane, një testament për gjithë brezat lurian, për dje, për sot dhe për nesër. Pika tjetër është të ndërtojmë kullat tipike luriane të kthejmë në traditë. Si mas modelit të fshatrave malore zvicirane, të ndërtojmë të gjithë kullat luriane, duke rujtë të njëjtin stil ndërtimi dhe një projekt që kushton miliona euro, por që kthehen Lurën në një bukuri të harruar, si që është sot, në një ofertë turistike me vlera jo vetëm për ekonominë luriane, por edhe më gjërë. Kulla luriane është një monument jo vetëm bujarije dhe shpalimi të fjalës mençur, por edhe një vlerë etnografike e historike që nuk duhet lënë të shuhet. Gjithkush sipas mundësisë të ndërtoj kullën e tij, e për ata që nuk kanë mundësi të ndërhyjë nga bashkia Dibër dhe institucionet qendrore, palan me njën dhe gatishmërinë e biznesit lurian që duhet të zgjohet nga gjumi dhe si cili si pas mundësive të vendos një gur në themelet e Lurës. Biznesmen lurian, cilin ka bërë aq shumë për vendlinjen e tyre, të rrënjëve dhe të degeve duhet të nisin të parët këtë projekt, të bëjnë diçka vetë e mëtej, hap pas hapa, me donacionet shtetërore dhe projektet e përbashkët të bisedit të fuqishëm të huaj, të japin rrugë këti projekti ambicios e të kthejnë Lurën plotësisht në destinacionin e saj turistik dhe historik. Shkrimtari i madh Honoré Balzac ka thënë, mos keni frikë nga ëndra të guximshme, por nga marrëzirat e frikshme. Një tjetër i urtë, Santan, gjithashtu ka thënë, nga idejt e mëdha lindin projektet e mëdha. Nga projektet e mëdha bota bëhet më e bukur. Këto thënie të tjera më vijnë ndërpërmend kur bëhet fjalë për Lurën time, për të cilën mendoj ditë e natë se si ta ruajmë nga barbaria e mercenarëve, se si ta shtojmë mirësinë, fatbërësinë e si ta bëjmë më të bukur e më të mirë Lurën. Përfshirja e Lurës në projektin e 100 fshatrave se cilin premtoj kryeministri Rama është vetëm një pjesë e saj që mund të bëjë Lurën në kuptimin e shfrytëzimit të plot të resurseve dhe kthimin e saj në destinacionin tërësor turistik. Por kjo përfshirje është vetëm një fillim, i mbarë një fillim në letër. Pasi, jemi ende larg këtij synimi, ende larg kësaj platforme që mund të kushtojë miliona euro, që do një projekt të detajuar inxhinierotechnik administrativ, që do specialist dhe detajime shumë të ulësishme, por që është krejt e mundur për të bërë dhe realizuar, në të cilën do kthejmë Lurën në destinacionin e preferuar turistik për gjithë stinë të vitit dhe të gjithë kohën. Lurën time, të krijojmë një strukturë funksionale për sportin dhe ushtrimin e sporteve gjithë përfshirëse. Lura për vetë terenin e lakmuar që ka mund të ishte një aren e ushtrimit të sporteve në të gjithë stinë të vitit, duke filluar nga sporti i skive, duke vijuar me hipizmin, futbollin, voleybollin dhe mundjen. Mund të krijojmë terendet të nevojshme, infrastrukturën e duhur për zhvillimin e këtyre sporteve, veçanërisht për biznes, për hipizmin, skit, që janë dy sportet që kërkojnë kushte të vavorshme për të zhvilluar dhe që Lura i ka. Mund të organizojmë kampionate kombëtare e pse jo dhe ballkanik dhe Europ dhe si ski dhe hipizëm. Do të ndikonin në rritjen e interesit gjithkohor për turizmin lurian. Lurian të mi, intelektual
biznesmen, njës të thjesht, që e doni dhe lindje tuaj, le të vëmë se i cili një gurë në themelet e Lurës. Kush të mund të vendosë më shumë gurë e më shumë ëndra, Lura dhe Lurian do të jenë për jetë mirë njës, pratë që mund të bëjmë të gjithë së bashku, se i cili me vete për i lindje në saj. Qëllimit të kësaj videokonference për rrugën e Lurës, mbi platformën e Lindjes Lurës, them që u arrit. Këto probleme unë kam trajtuar, si që thashtë e bëllat, por dorë duhet vend biznesmeni Lurian, Lura si të gjithë, për mbrojtjen e pyjeve të Lurës, për ngritjen e muzeumit, për bërjen e monitorumit. Kuvendi teknik shkencor për rrugën e Lurës është një eveniment në kohën e duhur, në kohën që i takon, në kohën që pritet të mendohet, të projektohet dhe të vendoset diçka, e cila do të ndryshoj shumë kuptimin lidhur me zhvillimin e turizmit për Shqipërinë e Mesme, për Tiranën veçanërisht, për kryeqytetin e Shqipërisë. Po ta shikosh Lurën në hartë, ajo më tepër është në Shqipërinë e Mesme se sa në Shqipërinë e Veriut. Malësia e Lurës është një malësi, një vend pushim i bukur, natyror, i jashtëzakonshëm, me bukuri të jashtëzakonshme. Ku Tiranësit mund të gjenë ato kënaqësi, ato bukuri që jashton më tepër vlerat bukurisë natyrës e maleve të kodrëve të Tiranës. Si vend turistik, Lura ka qenë e njohur shumë kohë për para sigurisht. Unë kam pas fatin që në moshtre atë rrugë ta bëjë në kamp në kuadrin e një grupi turistik, atëherë një grup alpinistik, dhe që atëherë më ka bërë përshtypje, sepse provova vetën sa mund të heci, në rrugë jo të mirë, në dimër, me borë, ku liqet e Lurës, të cilët janë të mirë njohur nga të gjithë, të shpalosin dimër dhe verë, pranë verë dhe vjeshtë, bukurit e jashtë zakonshme, ato bukurit që nuk i shef gjithkund në Shqipëri, nga bukurit që edhe në Balkan nuk i shef kudo. Nuk ka arsye që Tiranësit, kryeqytetësit, në radhë të parë, pa edhe qytetet e tjera Shqipërisë, të mungojnë e të mos ta njohin këtë bukuri. Thjesht për turizëm, pa edhe si vend për pushime. Lura, me fshatrat e saj pranë, Lugina e Lurës, me bukuri që ka, është një vend pushimi i jashtëzakonshëm. Përse bukurit që ajo ka, për bukurit që mund të zbulosh, për njerëzit e mirë, mikpritës dhe të dashur të saj, pra të cileve mund të gjesh, e mund të shplodhesh, mund të dëgjosh, mund të pajisesh me histori dhe me kulturën e asë ti vëndi që në base nuk e gjena në për libra. Flasë për vetën time, kohët e fundit, vitet e fundit, në kam borë atë rrugë dhe jo vetëm që i kam qenë i knaqër dhe më ka pëlqyer, por i kam bërë ftesë edhe shumë shokëve, të cilët për fat më thonë, pa u rregulluar rruga, kemi shumë vështirë ta bëjmë mosha jonë. Prandaj bëj thirrje të shkojnë ato të rit. Po unë tash si jam i ri dhe nuk më takon mbas atë të bëj shumë thirrje aty, janë organizata të tjera që duhet ta bëjnë këtë punë. Por themi që rruga e së ardhmes që ne pretendojmë se do ndërtohet, pa tjetër që do ndërtohet, pa tjetër që do rregullohet, do zgjerohet, do asfaltohet, do jetë një mrekulli, vetë rruga do jetë një mrekulli. Vetë rruga është një objekt turistik. Vetë rruga është një bukurim e veçantë. Gjatë rrugës ndërtimet e mëdha, e të vogla, por të bukura, duken që sot e ardhmja sigurisht do tjetë tepër, tepër emocionuese. Unë për vetën tim jam i dashuruar, jo thjesht vetëm për asaj rrugë,
Por jam i dashuruar për bukurinë e saj natyre, e saj luginë të bukur, atyre lartësive të bukur, ati gjelbërimi në pranverë, në vjeshtë, për edhe në dimur kur ka borë, është i buri e veçantë. Njerëzit po ashtu, dashaminër, punëtorë, nuk ka vend më të bukur, nuk ka malësi më të bukur pranë Tiranës, ku gjërësisht popullësia e Tiranës, gjërësisht Tiranësit mund të shkojnë. Sigurisht, kjo ftesë që bëj unë nuk mbulon dot hapësirat e tjera të veriut të Shqipërisë apo të jugut të Shqipërisë. Nuk i përjashton ato. Përkundrazi, duke i dhënë vlerat që i meritojnë hapësirave natyrore të Lurës, vetëm se shtojmë dashurinë për vendin, për bukurinë të vendit tonë, për malet, për fushat, për luginat, pse jo dhe për njerëzit. Është i pjesë e bukur e tjeturit atje në Lurë. Unë e kam provu. Më vazhdoj shkoj. Knaqe në disa ditë, kur në Tiranë shumë vapë. Nuk kam përjashtuar edhe Thesin, edhe Valbonën, edhe Plave Guzin, edhe Kuksin, edhe vëndet të tjera, edhe Pukën, Fusharzën. Lurë është e veçantë. Lurë më pëlqenë. Lurë është e bukur. Njerëzit në Lurë kam njoftë nga afër. Shumë për tyre të shi të kojnë Tiranë. Por ato që kanë mbetur atje janë njerëz të mrekullueshëm, të mrekullueshëm. Shkoj me kënaqësi pranë tyre. Ju ftoj edhe juve të shkoni, të shikoni bukurinë e Lurës. Ju përshëndes të gjithëve. Jam një vajzë nga Lura, lindur dhe rritur në Lezhë, por që banoj për shumë vite në Itali. Me kënaqësi ju përshëndes. Dhe kisha kënaqësi që të bëja diçka shumë të vogël në lidhje me Lurën, nga që unë e dashuroj Lurën, sepse shkoja gjithnjë e vogël dhe është një vend i mrekullueshëm. Pikrisht për këtë u mundova që të them dy fjalë për Lurën time që unë kam në zemër, duke bërë thirrje të gjithë politikanëve, Edi Ramës, kushdo që është në pushtet, opozitës, gjithë se cili që mund të ketë mundësin për të bërë diçka për Lurën, sidomos për rrugën e Lurës që ne na duhet për të shkuar, për të vizituar, që kemi shumë vite që nuk shkojmë dhe e kemi në zemër. Tash i varet nga politikanët, sa janë në gjenje të bëjnë diçka, që është krejtë thjesht që rrugët duhet bëhen, gjëja kryesore që mund të bëhen në Shqipëri, të para gjëra që duhet bëhen në Shqipëri janë rrugët, sepse pos qenë rrugët nuk mund të lëvizësh nga një qytet në një qytet tjetër. Dhe ne që vim nga jashtë e kemi pak të vështirë të shkojmë dhe në vendin e lindjes së nënës tonë, të babait tonë, për ta vizituar e për ta shijuar pasi shumë vite kemi që jetojmë jashtë shtetit. Nga që unë e bëra këtë thirrje varet se sa më plotësohet dëshira, dëshiroj me gjithë zemër që të jetë një realizim dëshire, por shpresoj që të bëhet diçka për Lurën. Unë kam shkruajtur edhe 2-3 vargje për Lurën, nga që jam bi Lure dhe e ndjej mallin për vendin tim ku ka lindur nëna ime, baba im, edhe pse unë shkoja kur isha e vogël, por është një kënaqësi sepse është një vend i mrekullueshëm, një vend i rrallë, një vend me tradita dhe të gjitha drejtimet, një vend me taman shumë i bukur. Tani po ju lexoj ca rrjeshta që unë kam shkruajtur, që ndjej kënaqësi që ti them. Po, o sa etje për tokën time nën,
sa etje për ujin e burimeve në qinda fruta të pemës kanë ardhur nga një farë dhe janë ndarë në përbot anëmban. Me një mendje të hollë, të çmuar, të papar, me një bujari të pastër, të rrallë, veç lura e ka këtë pasuri, këtë hijeshi, mbetesh pa fjalë. Tokat, liset, liçet, lurët, rrugët e gjata gjitharon, si mund të lihen më njan, të kisha pushtet, do bëja dy njan. Kur shpalos malli për ty, pjeset e zemrës më cëptohen, zemra nuk burgoset në trupin e burgosur, madje pikrisht së është e pamundur, burgosja zemrës, qëfar ti ke humbur. Veç zemrat e vdekura s'kanë qëfar të rëfejnë për këtë bukuri, sepse lura futet veç në tetën mrekulli. Disa plakën për të jetuar, disa ikin për të jetuar, vetë majat më të larta për gjithmonë dimrat durojnë, dhe pse malli zemrën vret, guri rënd peshon vend vetë. E për fatë keq, ose për fatë të mirë, ne nuk jetojmë në lurë, por jetojmë jashtë shtetit dhe nuk mund ta shiojmë atë vend, aq të mrekullueshëm siç është lura. Ju përshëndes gjithë lurianët, kudo që janë, në Shqipëri, në përbot, dhe ju uroj gjithë të mirat dhe suksese në jetë, në familje, në gjitha drejtimet të jetës, sepse jeta është e vështirë për çdo njeri, por edhe e bukur për kush din të kapërcejë gjitha vështirësitë që i ndodhin në jetë. Ajo është më e gëzuar, sepse e ndjen veten më të plotësuar në jetë. Faleminderit shumë. Ju përshëndes të gjithë edhe një herë dhe kalofshi bukur dhe gjithë të mira. Miropafshim. Pra, për Lurën kam një nostalgji për nga e kaluara, sepse thash që është një nga krahinat më të bukura të vendit tonë, me liçenet, me pyjet, me pasuritë shumë të natyrore. Jo vetëm kaq, po Lura ka edhe një veçori në prodhimin e ushqimeve bio, si blektorale, pjesërisht dhe bujësore, po më tepër këto blektorale, të cilat shquhen në prodhimin e bulmetrave si djathi, gjalpi, gjiza, etjera. Këto bëjnë që të kesh një dëshirë për të shkuar, për të vizituar zonën e Lurës në tërësi. Më vjen keq sepse gjatë kohës së tranzicionit u dëmtua disi pyjet, por shoh që ato kanë filluar të rimarrin veten edhe ato pjesa e dëmtuar, duke u ringritur si pyjet, pastrimet e tjera që kanë bërë komuniteti atje. Një zhvillim më të mirë akoma mund të marrë nëse aty viret dorë nga pushteti për rrugën, për mirëmbajtjen e këtyre, sepse edhe populli i asaj zone, dashamirë, shumë dashamirës, është që të vërdor shteti se nuk ka mundësi të veta aq sa të përballojë gjithë ato investime që kërkon zona. Nëse viret dorë nga ana e pushtetit, ajo pa dyshim, unë them se do jetë një ndër të parat e vendit tonë që duhet të vizitohet. Dhe shpresoj që ta arrijet, sepse shteti po ka marrë edhe një farë indicie për të zhvilluar këtë zonë. Unë falenderoj në këtë rast dhe kryeredaktorin e gazetës, zotin Gzim Loka, një kosisht dhe kryetari shoqatës, sepse ky bën një përpjekje të madhe për krainën, mundohet, përpiqet me gjithë shpirt, me aqsa mundësi ka, pavarësisht pjesës ekonomike, po bën një përpjekje të madhe dhe për mua është një ndër njerëzit më të vlerësuar të kësaj zone për kohën e sotme. Kraina e Lurës ka edhe historira, ka histori në të kaluarën për shquar edhe për trimëri, për adetari,
si kacorri e tjerë, do më thënë ka një pjesë shumë të mirë në përmbajtjen e historisë tonë shqiptare. Lura për kohën e sotme, sikur se thash dhe më përpara, duhet të vire dorë nga ana e pushtetit për të zhvilluar mirëmbajtur të gjithë pasuritë që ka, por tranzicioni ka bërë që një pjesë e popullatës të jenë larguar dhe disa zona pothuajse kanë ngelur edhe pa përkraje, pa banim. Mirë është që të rikthehet populli kësaj zone, të shohë bukuritë e tyre, të shohë vlerat, të ngrejë më lartë vlerat e kësaj krahine, sepse këto janë thash në të rallat e vendit tonë. Përshëndetje, unë jam Jurgen Blati. Unë do të shqelloj një temë, pse nuk bëhet lura. Lura si temi, ju e dini që lura ka dalur 3 herë, dhe herën e fundit, do të them që ka dalur 2 herë. Një herë lura si temi gruan, brenda për brenda Shqipëris, dhe largimi i dytë i lurase është në emigrim si gjithë shqiptarë tjerë që nga Italia deri këtu në Amerikë. Ju du të dini që vendin e vetë e ndërtojnë bitë e vetë dhe lurën do të ndërtojnë lurasit. Por unë do vashtjelloj pse lura nuk bëhet dhe pse nuk është bërë duke e krahasuar me malësit ose më mirë me zona turistike malore, veriore, duke filluar nga Razma, Theth, Vermosh, Valbon, dhe i Shishtavec. Ju e dini shumë mirë se shteti ka investuar, por mos harroni se në këto vende janë derdhur jo vetëm fondet e shtetit, por edhe fonde nga banka botërore apo investorë të tjerë. Por, që këto fondet kishin shkuar në ato zona, janë bitë e tyre që kanë shuar, si të majt apo djatë. Që nga Zhezelfina Topali, Tom Doshi, në Thethën Vermosh, në Trëpoj, që është lidhur edhe me Kosovën, apo në Shishtavec, që është vendlindja e Flamurnokës. Ku Shishtavecin, unë nuk mund ta krahasoj as me komshit ton të Lurës, që është Oroshi Mirditës apo Malësia Oroshit, që ju e dini shumë mirë Breshdën e Mirditës, fushat e Lugje dhe liçenet e tjera të Malësisë. Shteti kërkoj të investoj, por shteti ka projekte dhe ka shkallë që këto projekte të investohen. Ju e dini shumë mirë se këto projekte që nga rruga Arbrit, Unazat apo rrugët të tjera kërkohet pare dhe shteti është në kohë krize. Supozojmë se shteti mendoj që do të investoj edhe në zonën më të përpambetur të veriut të Shqipërisë, në rajonin e Tibrës, aq më bukur. Por, do t'ju kujtoj edhe diçka tjetër. Edhe sikur fondet të vinë në Tibër, edhe këtu ka një rradhë. Një fillim, në Tibër, fondet do të shkojnë rajonit parë, që është zona e komunave të Topoltajsë, që nga Maqëllara e Merradh. Pasi t'jenë marrë këto fonde, do t'i kalojë të shkallës dytë, që janë komunat e nënmaleve të Tibrës. Dhe ajo që do ngelet, do t'i kalojë Lurës. A shpresoj që mund ngelet diçka. Lurasit e mi, dhe unë e di shumë mirë
që ka luras, të zgjuar, të shkolluar, të edukuar, si unë dhe ma mirë se unë. Ju duhet a dini mirë që në Lurë dhe në për Lurë kanë kaluar rrugë historike që datojnë deri në 200 vjetë për para lindjes së Krishtit, vetëm për të bakujtuar. Ndërsa, në Lurë nuk shkon gjithë rrugët, shkojnë majtas dhe djathas, veri lindje perëndim, por në për Lurë nuk kalon. E dini sepse? Sepse Lura është vendlindja e Dom Nikol Kaqorit, e babaj të kombit ton. Letë për momentin, letë mendojmë edhe rrugën që e kemi. Rruga që është hapur nga Qidhna për në Lurë, ju do t'a dini se është hapur me kontribut vullnetar. Po pa kujtoj, vetëm t'a dini se dhe shteti për para shteteve të post-demokracis nuk ka investuar dhe nuk e ka ndërtuar rrugën si mund t'a ke ndërtuar në gjithë rajonet tjera. Në Lurë jo. Lurasit e kanë hapur me kontribut vullnetar dhe unë jam një fëmijë i tillë që prindrit e mi më kanë treguar pikrisht pjesën kur ato kishin hapur në Tajan, në rrugën Qidhën Lurë, ku rruga ishte hapur mbas kalonëve fshati nga fshat dhe familje për familje, ku të mjerët dhe indjeri babain qoheshin në 4 të mëngjesit, shkonin e punonin dhe ktheheshin në 11 të darkës. Ju e dini që ne kena pasëpërdorur rrugën e mirëditës. Unë kam një informacion që është hapur një rrugë nga Uraka në Bruqej, qef e kishës Kurmnesh. Është hapur një rrugë hidrocentralesh. Dhe kjo shkurton shumë distancën. Do kisha shumë qef që kjo rrugë të hapet, të ndërtohet dhe të bëhet çështë e mundur. Leti shmangen e gjithë qafës plumit, kthesave të selitës, të perlatit, dhe të shkurtohet më aq sa është e mundur. Unë do përshëndes çdo kund dhe çdo person që heqen dhe një gur nga rruga apo lëshon një dhop lopat dhe. Nga unë, ngelim me shpresë dhe ju drejtohem çfar kërkoni. Unë nuk investoj. Ne jemi emigranta. Por, u bëthire lurase të shkrinë të dy shoqërit, shoqërinë e Lurës dhe Unionin, dhe të bashkohen dhe të ngrenë zërin deri në qeveri. Zgjedhjet po vinë. Dhe ju e dini se unë nuk jam produkt i medjes apo i partive të majtë të për të djathë, por nga unë do t'a keni fjallën të drejtë për drejtë. Lura do të ndërtohet për ju dhe për fëmijët tuaj. Lura mund të ndërtohet dhe për qefin tim, vetëm për të dëgjuar zonë e mirë. Nga unë, ju përshëndes dhe çdo të mirë Lura se ju dëshiroj. Kam ndjekur videokonferencën, ku është ngritur, është ndërtuar një platformë për rilindjen e Lurës. Realisht Lura vuan për një rrugë që
mesatarisht duhet që me ecje me makinë duhet ishte për 2 orë të mërrije në destinacion në Lur. Për shkak se 30 km të saj janë rrugë e pa asfaltuar, duhet që ta bësh për 4 orë që të shkosh në Lur. Atëherë bëhet fjala për gjithë, për të shikuar Lurën, për të parë bukuritë e Lurës, për të njohur me historinë e Lurës, për të njohur me folklorin e Lurës, për të ushtruar sportin në Lur, për të shijuar ushqimet e Lurës, për 30 km rrugë të pasfaltuar, shteti duhet të vinë dorë që të jetë një vend i vizitueshëm nga të gjithë. Lurën e njohin të gjithë, për ata që nuk kanë qenë asnjëherë duhet të them dy fjalë, ndërsa për tjerë që kanë qenë e dinë se kush është Lura. Lura nga pikpamja turistike është një park kombëtar, i shpallur që në vitin 1966, me bukuri me 12 liçene, 7 prej cilëve gjithkohon janë me ujë, me plaja, me fusha, me lule, me gjitha llojet e drurve. Ka një histori gjithë në vete, në vitin 1923, du të dinë që shumë veta nuk është e përmendur, është bërë një mbledhje gjithë intelektualve, nga Mitat Frashëri, Abas Kupi, që e mbledhur në Lur. Lura është një vend punëtor, një vend me shumë historira. Gjithashtu në Lur mund të ushtrohen të gjitha llojet e sporteve, që nga alpinizmi, nga skit, vetëm për 30 km rrugë ka 30 vjetë që premtohet dhe asë njëri nuk e ka dërguar të deri në fund. U afruam shumë nga Rrëshëni deri në përlatë kundarët kufiri midis Mirditës dhe Borrelit, aty u stopu për sëri. Që nëse njërzit flasin për Valbonën, flasin për Logaranë, flasin për Thethin, ku janë bërë rrugët, Lurën e cila njëhet më përpara këtyre, është nga shumë njerëz që nuk është shikuar, nuk është parë, vetëm për arsye të kësaj rruge. Kështu që bashkohem me gjithë rrethin e atyre njerëzve që kanë ngritur problemin e rrugës, edhe unë bashkohem me ata që kërkojmë nga shteti asgjë, as më pak, as më shumë, vetëm 30 km rrugë. Të gjithë infrastruktura tjetër ndodhet në Lur. Kështu që vetëm këtë kërkojmë. Në lulesht të vijet të bohet një ku i lurës, ku shkrepë tjelin e majt ku onorës, ku pran verën vijin prej borës, me kryen erë të pinshë të rinë, janë pran verë në katër stinë, vijet afshën alta frynë të ufanin, ku latë bardha pret ljurjani. E qosha falë vendë lindje bukur, tytë për kule të blete flutur, ku shkrim bora e vjenë vera, miste largët na pretë dera. Shtatit jave kur të numëroni, shtatit që të mos i harroni, se mre kulive të kësajane, lauto në perla i lirjone. E shtatit jave kur të mëroni, shtatit që të mos i harroni, se mre kulive të kësajone, na u thonë perla i lirjone.
me djeli, dashurin kam në zemër, kur vjen puna për të parë, të gjithë durjat janë mendimtar. E qosha falë vend lindje bukur, tyt për kule të blete flutur, kush krejnë vora e vjen vera, mis të largët në pret dera. Shtatit jave kur të numroni, shtatit që të mos i harroni, se mrekullive të kësaj jone, na u thonë perla i lirë jone. E shtatë ditjave kur të mëroni, shtatë diqete mos i harroni, se mrekullive të kësaj jone, na u thonë perla i lirë jone. Se mrekullive të kësaj jone, na u thonë perla i lirë jone. E shtatë ditjave kur numëroni, shtatë diqete mos i harroni, se mrekullive të kësaj jone, na u thonë perla i lirë jone. Diga me kujtes moderatorin, duke cituar programin e këtij takimi, shumë me vlerë për mendimin tim. Po filloj direkt në temën që kam përgatitur. Përshëndetje të gjithëve. Ndjehemi kënaqur që marr pjesë në këtë takim dhe me këtë rast përgëzoj drejtuesin e shoqatës Lura Jo, zotin Gzim Loka, në organizimin e aktivitetit i cili gjithmonë ka treguar për kushtimin e tij ndaj vetlidhjes. Lura për vetë veçorinë karakteristike, unikale, nga komunat e tjera, ka tërhequr mendjen e shumë studiuesve, mendimtarve, njerëzve pasionant, jo vetëm nga Kureshtja, por edhe si të ruhen dhe zhvillohen më tej vlerat pozitive të zonës të skanditur në shekuj. Theksojmë dhe si që është përmendur shpesh, pas viteve 90, me ndryshimin e sistemeve politike, si rezultat i keqmenaxhimit të burimeve natyrore, u dëmtua pasuria më madhe e saj ajo pjore dhe këmbësore, me ndikim negativ në diversitetin dhe bukuritë natyrore. Por nga ana tjetër duhet vlerësuar se aktualisht natyra po bën punë e saj me ripërtritjen e bimësisë pjore, duke dhënë shpresë në rritjen e vlerave turistike të zonës. Gjithashtu, futja në projekt e rregullimit të rrugës Rrëshend Lurë është një tregues tjetër pozitiv që nxit zhvillimin e qëndrueshëm të zonës me ndikim të fuqishëm në shtrimin e turizmit malor. Shtohet pyetja, a po përgatiten drejtuesi lokal dhe banorët e zonës për zhvillimin agroturizmit që ajo të jetë dega kryesore e ekonomisë? Në gjykimin tim, për të përgjigjur dinamikës së zhvillimit, kërkohet angazhimi i gjithë strukturave organizative, shoqërisë civile dhe banorëve për të ruajtur dhe zhvilluar natyrën dhe mjedisin. Lura është vend malor, me pejsazh dhe bukurinë natyrore, me gjelbrim, klimë verore të freskët dhe borë në dimë. Me ajër të pastër dhe kurativ, me burime ujore të mjaftueshme dhe puruese, si dhe prenjë që përshkruajnë territorin, gjë që japin bukuri dhe pastrimin e këtij vendi. Si përfaqe pijore me pisha e kullosore, me florë dhe faunë të pasur natyrore, vlera natyrore dhe tashkimia e pasur historike, kulturore, monumentale dhe arkitekturore, me xhamia, kisha, ndërtimi shtëpive dhe objekteve me gur e tjerë, si përfaqëse bujësore, bujësore, pijore, kullosore, shumëllëshmëri bimshme tradicionale e tjerë, e bëjnë këtë zonë mjaft tërheqëse për zhvillimin e industrisë së turizmit. Zhvillimi bujësisë për vetë relievin, pozitën gjeografike dhe klimën është pak e zhvilluar për banorët e zonës. Toka bujësore është e mbjellë kryesisht me misër gushtar, foragjer për blektori, pemdalia është e bërë kryesisht me mollë, kumbull dhe në sasit vogla arra dhe qëshi.
Perimet mbyll për nevojat e banorëve, kryesisht patate, fasule, lakër, qep, domate përshi, kërtushi e tjera. Si që përmendëm më lartë, kushtet natyrore nuk e lejojnë një zhvillim intensiv të bujqësisë lulë. Gjithsesi, produktet e prodhuara në zonë janë të natyrës organike. Shquhen në rajon dhe me gjerë për cilësinë e tyre, për arsye se nuk përdorin pesticide dhe pririmi kryhet kryesisht me lëndë organike. Bujqësia familjare është një bujqësi rezistente. Është një bujqësi që nuk është thjesht e mbjetesë, por mund të lidhet në mënyrë eficiente edhe me tregu. Është një bujqësi që mbart identitet, që mbart vlerë, ndryshe nga bujqësia zonave të ulta. Prandaj duhet të ruhet si vlerë për të qenë pjesë integrale e zhvillimit të turizmit. Megjithatë, ende kjo është një sfidë e hapur për bujqësinë e zonës, por edhe si një punim i qëndrueshëm të arrosh për ata fermerë që banojnë lulë, duke kombinuar potencialet që kjo bujqësi mbart me zhvillimin e turizmit në zonat malore, duke krijuar këtë simbiozë të suksesshme midis bujqësisë dhe turizmit. Bujqësia familjare është bujqësi traditë, bujqësi identitetit. Aty ne kemi shansin e papërsëritur për të marrë prodhimin e markës së zonës. Në pyjet e lurës zhvillohen frutat e pyllit që përdoren kryesisht për bimë mjekësore, për eksporte dhe që zënë peshë të rëndësishme në sektorin ekonomik. Pikrisht për të inkurajuar promovimin e vlerave të traditës që mbar zona, kërkohet që të shfrytëzohet potenciali për zhvillimin e kultivimit, por edhe të grumbullimit të këtyre bimëve eterovajore dhe mjekësore, përsos vlerave të mëdha që ka zona për mbashtrimin e bakteve të imta. Ne duhet të nxisim më shumë prodhimin e traditës për të ndërtuar modelin e fshatit shqiptar të së nesërmes. Kjo kërkon angazhimin e gjithë aktorëve për t'i dhënë një impuls shumë më të madh agroturizmit. Lura sot ka turizëm rural, turizëm kulturor, turizëm të ditës, pra turizëm fundjavë apo të gastronomisë. Vizitorët që vinë të hajnë një drekë apo një darë dhe të kthehen prapë apo kalon një natë këtu. Por nuk kemi akoma atë që quhet agroturizmi. Agroturizmi është i lidhur me bujqësinë apo blegtarinë, pra me fermën bujqësore apo blegtarale. Për të patur një status veçantë për agroturizmin, kërkohet një strukturë akomoduese me të paktën 6 dhoma me një restorant, me një fermë bujqësore ose fermë blegtarale. Për ta marrë këtë status, pasi plotësohen kriteret, aplikohet te Komisioni i Ministrisë së Turizmit. Marrë këti statusi favorizon financimin nga skemat kombëtare dhe nga imparti si grant. Agroturizmi është një mundësi për të zhvilluar të gjithë fshatat përreth, sepse ka më shumë vizitorë dhe nuk bëhet vetëm me bujqësinë e zonës, por do të duhet të blejnë prodhimet nga zona përreth. Sa më shumë rritet numri i turistëve në lurë, aq më shumë mundësi ka për të shitur prodhimet e këtyre fshatrave përreth. Shpresoj se kapacitetet njerëzore dhe materiale nuk i mungojnë zonës për të radhitur në fshatat model të zhvillim të qëndrueshëm. Duke përfunduar, ju uroj gjithë pjesëmarrësve bashkësi dhe suksese në angazhimet e tyre. Faleminderit. Lura së dashur, unë adhuroj poezinë dhe shqyrë që kemi një dritëro edhe ne për lurën, e kjo është poeti Gzim Loka. Mu dhe rasti të recitoj qa vargje, një poem për lurën tonë bukur. Të falem lurë, o bukuruj hynore, o buzë e syj, o vetu vetulore, kur dhejt lulja ndër plajat virgjine, ku frimzon druri ndër majat alpine, ku mizon dhije egrë, ka prolin bikepa, ku bio është ajri, bio është vetjeta, ku mala përkunde ndër ëndra nusërie, e lurjanët përkunder ndër djepa lirie, ku lëndina e shpatina me gullojmë lërime, ku në gjyhet me melhem pena e zemrësime, ku anda se shme ka të lindë për sëri, ku hona lëzonjare e mbanë kësurën sy. Ku kam një peng, e një reng e më pret një fjalë burri, ku fëmija sa po lindë prek palë flamuri, ku plaku duke hek me një kombë në varë, kërkon të varroset me të luras krenarë, ku kafja dhe rakia kanë shien e jetës, ku besa e fjala kanë peshen së vërtetës, ku nuk kanë bukë dredhia dhe lakmia, ku ikin tura vrapë hipokrizia dhe babzia. Të falem lurë, o bukuri hinore, me djem fisnik e vajza shtozavale, në çdo gurë drur flet një histori, amanetit parve gjerë në përjetësi, këtu pushon ndër plaja pambarim, çdo mbarësi merr dritë dhe bekim, çdo rësi merr rrugën e pakthim, të falem lurë me gaz e përdëllim. Të falem lurë, o bukuri hinore, në gjuhin bie, veshty të lypë ndore,
në rrojnë e dek të kërkojnë pambarim, o tokë hynore, ti stre e emri tim. Të falem lur, o bukuri hynore, o dri që vjen nga plaja madhështore, kushtë do plisë dhe u frimzonë për ndërgjësi, të kështë do lur janë si frim e pavdekësi. Të falem lur, o bukuri hynore, në pererin tonë që mbetem dua prore, të bëhem pra fëmi në rend pasyjeve, të shkrihem një shmajerin deh korijeve. Të bëhem plis ugar e farë dëshirë, të digjem si qëri të ndris më mirë, të bëhem urë nga ku të kaloj dashuria, të bëhem zjarë ku të ngrohet mirësia, të falem lur o bukuri hynore, o vënd, o stre, o sofër arbnore, o hanë që feksin të gjitha detatimet, o djelë që rezazon të gjitha ëmbëlsimet. Kush do ngëris dhe u frimon një histori, kush do fjalë burri rrugton pavdekësi, ku qosh fëmija plak me 100 mote, qosh vajza grua, azan, ashtajzovale. Në qofsh mbret princa fukara, në qofsh sojnik, në qofsh dhe budala, të hapet dere kulës kanat më kanat dhe perëndije bujaris ti të ullet nga të. Të falem lur për kulat me bedena, për gjakun e liris që të rrejnë në zemra, të falem për zërgjurën që ndrit në histori, të falem për zërrullën në balë dhe në sy, të falem për kararat e burave të dheut, për guvat ku pinu i gardis të Skënderbeut, për baton e Pompeun, Cezarin e Teudon, për të mallin Aleksandër që drurët në gjunjë ulën. Të falem për çdo lule, për çdo fije bari, për gendin ton të fort me kosë ka ashtë shqiptari, për çdo rrahje zemrën gjithë dashuris, me zemrën ton dhe lurë në altar të pavarësis. Në atë mëran mallkimit nefsës gjakatare, ku 108 lurian të gjallë ushtrin në varre, për ndoqe që ungritën me fjalë dhe besë pashtimi, për mëqërin dhe gjyshëve sjak fisnikrimi. Të falem lur o kuvondi kuvondeve, ka shilok t'ju bon flatrimi të shpondeve, në goj humnera shti sepesh për hedhvale, o kra fortun në epok të luftës e madhe. Për reshtat partizanen flakrim të yllit, për shpirtat e liris, të tëndën kup të qilit, për famën që të ndjek në faqet historis, për bomba që të shkrua në analet për jetësis, të falem lur o bukuri hynore, o të rual dardan i liru arbnore, ku bëra koka në shekull kushtrimit, dhe renda me kapel brezarve dhe gjelbrimit. Por ty të mbante lur sigur të rëndë si zifi, si se mbarti baba e gjysh së gjysh katra gjyshi, në hlit e ty ishtë dit der dhe hedhë një farë, në ndrat e një burri e ndra më e parë. Të falem lur o bukuria alpine, me ujra me kulor dhe ujvara alpine, me pek dëshira që fluturojnë ka qieli, dëshirat e lujanve ishtë dit i rëzit djeli. Çdo ditë i rrezet dielli dhe hana gjithhire, o perde dhe thruar me sharm dhe gjevahire, ku lind veç besë e madhe, besimi e urtije, ku krye fjale kullave, për shkrye bujarie. Të falem lur, o bukuri hynore, o buze sy, o vetull vetullore, o vënd ku ma ka onda të lind për sëri, dhe të vdes me visaret e tua në qinj. Të falem lur, o bukuri hynore, o buze sy, o magjimi ullore, ku fjala nuk ka vlerë, ku flet për bukurin, e akti ka vlerë ku fletë për mençurin. Të falem lur o bukuri hynore, jepu diell e paqe të visëve arbnore, jepi sharm me shpresë ti kreç shqiptaris, o lur ti streha ime për jetë e dashuris. Kjo është një poem dashur lurian e shkrimtarit dhe publicistit drejtorit ton të lurës, zotit Loka. Ju uroj sukses në krimtarinë e ti. Faleminderit. Jam inxhinier pyesh. Jam shumë i lumtur që marr pjesë në këtë videokonferencë që organizohet nga Shoqata Lura Jon dhe që drejtohet nga Zoti Gzim Loka, një njeri që punon me përkushtim të jashtëzakonshëm për të influencuar në rritjen e interesit qoftë nga ana e qeverisë, qoftë nga anda e njerëzve të tjerë, të lurazve kryesisht që kanë lidhje me lurë, me gjendjen që të themi ka lura sot. Tani duke qenë i profesionit, lura në të historinë e saj është krenuar me natyrën dhe me pyjet që i ka pas nga, mund themin, nga më të rallat në tërë Evropën. Lura ka një sipërfaqe, ka pas një sipërfaqe me 12.500 hektar pyje
rregullata bash, por nga kjo të pyje rreth 12.000 hektar. Kullata ka pas më pak dhe këto kur nuk kanë qenë të dhe me thanë në vendet të pylëzuar, pra kanë qenë në formë e lëndinëve dhe të fushave, si që janë lanë lora, fusha e pelave, e disa kullata tjera. Lura, deri rreth viteve 97-2000, do të thanë, i ka qëndruar kohës, me gjithse në pas zhvillimeve demokratike, filloi ra edhe interesi, edhe, si thuesh, mbrojtja e tyre nuk bëhi më në ata nivele që ishte bërë prej disa vitesh në pyjeve të Lurës. Përveç prerjes, që u bërë shfrenuar për shumë vite, një dëm afërsisht edhe shumë vështirë për të riparuar, e kanë bërë zjarë. Zjarët për një periudhë kanë qenë, si mund t'i klasifikojmë edhe të qëllimshme. Me gjithë dëmtimet dhe më thanë në kolosale që është bëhe, sidomos ekonomisë pyjore të Lurës, nga prerjet e fshatarve, kryesisht asaj zone, por edhe zonave tjera, si që ka qenë Mirdita, Mati, edhe Dibra. Ta vitet e fundi, si kur unë, kur e shohë me sy në specialistit, nuk ka asni krasim me si ka qenë Lura, dhe me dhimi e them këte, por ka një loj perspektive që në qofë se pyet e Lurës, ekzistuese që janë tani, do të lihen ashtu si që janë, nuk do preken ma, nuk do digjen ma, ka shumë mundësi që jo me bukurin që kishin, dikur, në vitet 80-90, të bëjmë diçka, që Lurës të i rikthehen ata bukuri që do t'jenë të mundshme për të rikthyer. Me rrugën që e than edhe para folësit, me rrugën, me asfaltimin e rrugës Mirdit Lurë, që është një 45-50 km, do t'ishe bë për Lurën një punë e jashtë zakonshme, që edhe brezat pastaj do të kishin vlerësuar një punë e jashtë zakonshme. Asfaltimi i rrugës do të shohte për Lurën që Lurësit, edhe pse janë rreth 70%, 65% janë të shpërngulur nga atje, do të kthehen për arsye se distanca nga Tirana për në Lurë është rreth 120 km tani. Nuk është më. 80 km është e asfaltuar, edhe i bie që nga 20-25 km për të asfaltuar. Në vitin që u mbyll, në vitin 2018, në maj ishte kryeministri Zoti Rama, edhe ka dhënë premtimin që do ta asfaltojnë. Por deri tani, them drejtë, nuk është se është bënë një punë konkrete. Në sa di unë është zhvilluar një tender për rrugën e Lurës, po përfundimisht se them do se kush janë rezultatet konkrete. Ndoqa me kujdes platformën për rilindjen e Lurës, të organizuar nga shoqata Lura Jon dhe nga redaksia e gazetës Lura, nga Zoti Gzim Loka, si inisiator i kësaj veprimtarie, dhe do të paraqes me dy fjalë një video të shkurtër, video mesazh, për të bërë dhe unë një thirrje, si gjithë të tjerët, dhe në qoftë se është nevoja edhe në bashkëpunim me përgjithë veprimtarinë që kërkohet, për të bërë Lurën tonë ashtu siç duhemi ne, ashtu siç do të duan edhe brezat e ardhshëm. Unë dhe të gjithë bashkëmoshatarët e mi,
edhe ato që janë edhe më të moshuar, edhe ato që janë më të rije, mbajnë mend Lurën, një perlë e cila kishte njohje dhe një dashuri të madhe për të gjitha ata që edhe nuk e njihnin, por edhe e kishin parë pak, rrallë ose as pak. Të bësh Lurën ashtu siç ka qenë është e vështirë në kohët e sotshme, por me iniciativë sa do të tona të gjithëve bashkë ne mund të bëjmë ato që të realizojmë, që të shkojmë në vendlinjen tonë me kryet lartë edhe me tërë vullnetin tonë të, që vendlinja të na japi tërë dashurinë dhe tërë bukurinë që e kemi në brengën tonë. Unë mbaj mend në Lurë shumë gjëra, por ato që janë më pikantet, që ka të bëjë edhe me fushën ku unë studioj dhe ku kam studiuar në mësuesi dhe ku kam drejtuar edhe shkollën në shkollat e Lurës, që kanë qenë me një numër shumë të madh mësuesish, rreth 67-70 në shkollën e mesme të Lurës, me 30-28 në shkollat të tjera të rrethinave për rreth, dhe kalonin shumë mbi 100 në të gjithë zonën dhe me kuadrë shumë të specializuar, shumë të aftë që jepshin për Lurën, që ishin pothuajse të gjithë edhe lurian, por edhe me një numër shumë të madh të nxënësve, të cilët dolën nga bankat e shkollës dhe janë bërë në kuadrat më të lartë dhe në rang gjeneralësh, ministrash, zëvendës ministrash dhe kuadrat të tjerë në fusha të ndryshme të jetës. Zëri tyre do të dëgjohet qoftë nga instanca shtetërore, por duke u bërë përsëri bashkë për Lurën që të shkoj në atë destinacion që ka qenë dhe do të na frymëzoj për një të ardhme më të bukur dhe më të dashur. Ju dua të gjithëve, jeni shumë të mirë, besoj që kjo video konferencë përgatitur nga udhëheqësit do të jetë një nismë, do të jetë një udhërfyse për të shkuar dhe për të qenë sa më të vetëdijshëm për ato që ne do të realizojmë. Të dashur Lurian, vëllezër dhe motra, nipa dhe mbesa, miq të Lurës, është një kënaqësi për mua që me këtë video mesazh t'ju përshëndes të gjithëve, kudo që të jeni. Kur ishim të vegjël, unë dhe moshatarët e mi dëgjonim fjalën kurbet. Tani që mësuam dhe provuam kurbetin real, brenda dhe jashtë vendit, e besojmë atë. Janë lotët, malli, dashuria, ndjenja për vendlinjen, që të kujtojmë e që të shtyjmë për të thënë dy fjalë për Lurën tonë. Si një hirushe harruar në thellësi të Alpeve e që pret princin për t'ju rikthyer destinacionit të saj të braktisur prej kosh. Për fajt të një batërdie që nuk është parë në breza që t'i bëhet Lurës. Lurasit e mi, jemi gjethet e një pemë të shpërndara nga të gjithë anët e botës, larg një tjetrit, por kemi rrënjë të përbashkëta që na mban të bashkuar e cila quhet Lurë. Rreth e qark botës me ra, me kërku fshat e qytet, vend si Lura tjetër s'ka, askund nuk ke me gjetë. Është një ndjenjë dhe krenari kur të jepet rasti të thuash dy fjalë për Lurën tonë. Nuk më kishte shkuar asnjëherë në mend, edhe pse lexoni Naimin, Samiun, Mjedën dhe Nolin, që me mendje të kthjellët dhe në ëndër të jemi në çdo kohë në vendlinjen tonë. Le të shpresojmë në të ardhmen që brezi ynë dhe breza që do të vinë t'i kthehen Lurës me mendja dhe në zemër, si dhe nga ana fizike, për t'i dhënë një frymarrje gjallëri
që kushdo të pyesi për vendlinjen tonë, të jemi krenar dhe të themi me plot gojën, jam nga Lura, jam Lurian. Kjo do të realizohet me vullnet dhe durim, vetëm me ardhin e rrugës Lurës, që besoj dhe shpresoj që dita do të jetë shumë e afërt. Kjo do të realizohet me një thirrje të fortë qeverisë lokale, asaj qendrore, biznesmenve dhe të gjithë individve të kontribuojnë së bashku në ndërtimin e rrugës që të qonë në Lurë, në vendlindjen tonë. Edhe njëherë ju përshëndes të gjithë lujanë të mi. Faleminderit dhe për gjithçka jam shumë mirënjohës ndaj jush. Suksese dhe duam të gjithë Lurën. Erdhan këtë videokonferencë i ftuar nga Zoti Gzim Loka, organizator dhe kryetari i shoqatës Lura Jon dhe botuesi gazetës Lura. Unë jam njësi ju, jam zëri juaj. Sot është një kohë imediate për të folur për Lurën. Dhe është fat për mua që jam si ju, një i Lurës. Lura është dashur. Lura sot ka nevojë më shumë se gjithçka. Imediate është të ketë një rrugë. Është një rrugë që i sillte një zhvillim. Për dashur patriotë të mi, Lurën e lanë në arres, Lurën e harruan, Lurën e prenë, Lurën e shkretuan. Lura së dashur. Lura ka 1001 mundësi për të zhvilluar. Ka turizmin, ka historinë, ka arkeologjinë. Është Lura Aleksandrit Madh. Është Lura qytetit i lirë. Është Lura e Skënderbeut. Është Lura ku sërvitëshin ushtritë e Skënderbeut. Lurën e ka bekuar Zoti. E ka bekuar Zoti, e shkatruar shteti. Lura ishte një perlë. I madhi Gjergjfishta ka thonë, kur s'ka parë Lurën, s'ka parë Shqipërinë. Lura së dashur. Lurën e prenë, e dogjën, e shkatruan. E shkatruan barbarët. Se në këtë shtetë së ndonin barbarët. Lurën e kanë qeverisur njerëz që s'punuan për Lurën. Njerëz, kur flasë dridhem, kam emocione, e dua shumë Lurën, i jam rritur më opi nga Lurë. Kujtoj liqenet e luleve, liqenet e zi, kujtoj setën, kujtoj malën, kujtoj gjithë shka, kujtoj fladin e bugur dverës, qiqërim në zoshve lullet e liqenit. Pa edini dashur Lurës, zambaku është një simbol i vinë. Të dashur patriotët e mi, sot është kohë imediate për ngritur zërin. Biznesmen Lurian, ngrijeni zërin. Ju jeni potenciali i zhvillimit. Merreni ju ndorë Lurën para se të na marrin tjerët. Lurën e shkretuan për të na marrë fal. Por nëse japim Lurën, ne do ta ndërtojmë Lurën. Ne do t'i mbajmë trojet tona, se kemi të themi se ne jemi Lurian. Një përshëndetje do të kisha për Zotin Gzim Loka. Me gjithë kundërshtitë mia, ai po bën një punë mjaft mirë. Edhe organizimi i kësaj videokonference është një zë i ngritur për Lurën. Në Lurë erdhi kryeministri, siç erdhi shkoi. Hëngër e piu thithi ajrin e pasur të Lurës. Iku, e harroi Lurën. Por ne sa harrojmë. Të dashur Lurës, sot është koha për t'i dhënë më shumë vëmendje Lurës. Ky është një apel. Apeli i njërit që është si ju. Apeli i njeriu që ndihet i barabartë mes jush. Apeli një njeriu që e dhom zëmbra për Lurën. Bashkohuni, ngrijeni zërin tonë. Ngrijeni zërin tuaj fuqishëm që Lurës të bëhet një rrugë. Ajo është arteria që do i çonte gjak Lurës. Rruga është zemra e Lurës. Dhe pastaj Lura do bëhet e bukur. Lura do bëhet siç ishte. Lura do të kishte zhvillim. Por shteti ynë, ky shtet barbar, ky shtet mafioz, ku krimi i organizuar ka kapur për dhëmbësh, e shkatëroi Lurën, e preu, e dogji, e vrau, e përndoqi, emigruan lurianë, s'kishë nevojë të emigranë. Ne kemi ardhë emigrantë, dhe u jonë është Lura. Aty prejën varët e të parëve tamë, mos harroni Lurën, ngriuni për Lurën, protestoni për Lurën,
Ju falënderit. Duke djegur me vëmendje të madhe moderatorin video konferencës për asfaltimin e rrugës Rrëshqen Lur, u ngjalla me një kurrëshje ose me ndjenjë të madh. Lura si vend turistik që është, që lidhet me zonën e Mirëditës, ka të bëjë shumë për zhvillimin kulturor të banorëve të Lurës. Lura, me nivel mbinimi e 50 metrë mbi nivelin e detit, dhe me një përbërje pyesh dhe biodiversitet shumë të larmishëm, duke përfshirë të gjithë llojet e drurve, të shkurreve, dhe përveç pyve ka një përbërje shumë të mirë të shkëmbeve, të majave, që japin gjallëri banorve dhe Lurës në veçanti. Por të arritur gjithë këta, që duhet bërë? Kryesorja është asfaltimi dhe lidhja rrugës Mirëditë Lurë. Duke u bërë kjo lidhje, atëhere banorët e Lurës, mbojërinë që ka, me respektin që ka, me afrimi i të gjitha gjërave që bëjnë për turistët, arrijet që në Lurë të ketë gjëra shumë të mira, që i lëvërdis ashtu si banorëve të Lurës, po edhe njerëzve të ndryshëm që vinë. Në Lurë bëhet, nuk është vetëm vera që vinë turistë, në Lurë vihet edhe në ndimër. Ka të bëjë shumë turizmi malor, aty mund bëhet ski, aty mund bëhet lloj-lloj lojrash olimpike, që i lëvërdis Lurës edhe vendit tonë. Prandaj, kërkohet, ose duhet kërkuar nga ana jonë, nga banorëve Lurës edhe gjithë anët, qeverisë, shtetit, të vetë në vizë komuna, që një ditë së më parë, rruga të filloj dhe të asfaltohet drejtim që të lidhet Lura me Tiranën në mesër shenit. Duke u lidhur rruga, atëhere çdo gjë në Lura e merr veten pa probleme. Po kështu, vetë në lëvizje edhe ri përsëritja ose ri ndërtimi i pyjeve në Lurë. Kjo do të bëhet në mes të pyllëzimeve, të fidanave pyjore, së të mos prishe zezë, me kubik, të bëhet ripërtitja me farë, të bëhet prerje kulturore në pyje që t'jepet, të kthehet në identitet të Lura edhe të bëhet ashtu siç më parë. Prandaj kërkojmë me çdo lloj mënyre që rruga të bëhet që Lura të krenohet me atë që ka në vetvete. Carito, ornamento de bola.
shat lo zonjare e kune do Moldova në natë karitur në mitë dhe borë në mirak me vuri e bashit u Moldova gondje trënda fili e buza burbuqe me lozi me tri o ndërtuar në vitin 1960. Edhe është po një rrugë e keq përdorur më keq se sa ka qenë atë matko. Duhet të asfaltohet që të ketë për brezat e arshëm që të bëjnë biznese, turizm e gjitha që të bëjnë në Lurë. Për këtë arsye ka mbetë mazdore nga pushtetet, të gjithë pushtetet që kanë ardhur në demokraci e këti. Po nuk u bon kjo, rrugë s'do t'ket, biznes s'do t'ket, gjallëri nuk do t'ket në Lurë. Mëra pa pyet, jënë përerë në mënirë barbare në Lurë. Nga Lurës duke ka mërditor, matnjon, kuksnjon, dibron, dhe më thonë e ne ka dalë jashtë funksionit. Turizmi bëhet në këtë njërë se janë të gjithë lëshetë, janë 7, po janë 12. Edhe nuk merën parasi i shfare, se s'ka investitor të huaj për një gjallëri që të heci biznesi në zonën e Lurës. Edhe gjithë kjo probleme vinë nga mos qeverisja e mirë e vendit. Në rast që bëhet rruga e Lurës për gjitha bizneset, gjithsesi rruga e li mrapa këtë Lurën. Nuk ka gjallëri, po s'pat rrugë. Jam Hysni Hoti, kam lindur në Lurë, kam shërbyer në Lurë si mësues dhe jam transferuar nga Lura në vitin 2005 për në Tiranë për një jetë më të mirë. Por Lurën e kam në mendje dhe në zemër. Atje kam shtëpinë, atje kam miqësinë, atje kam që të gjithë gjakun dhe njerëzit e mi. Njëkohësisht, më lidh me Lurën edhe gjithë ato vite punë që kam shërbyer në Lurë, duke u shërbyer jo vetëm si mësues, por edhe në aktivitete të tjera kulturore dhe artistike. Lura është vend i rrallë, është vend i bujarisë, i trimërisë, është një zonë që donë rrugë, donë infrastrukturë, pasi Lurasit janë burat të zotë dhe të menqurë. E falenderoj moderatorin i cili shfaqi dhe jam gati me kontributin sa do pak, me kontributin tim t'i japë gjithë gjë për Lurën. Lura
ndryshe nga shumë treva që kam shëtitur, është një vend i cili lidhet bukuria, historia e Lurës, me veti të ralla dhe shumë të qarta. Lura ka bukuri, ka ajër të pastër, por nuk ka rrugë. Ka liçenet e Lurës, nuk i ka asnjë në zonën tonë ose në Shqipëri. Pyjet kanë vazhduar të ripërtrihen. Pishat e reja kanë vazhduar pra që ta marrin, të ringjallën dhe të jetë diçka më e bukur. Në Lurë, përveç se bukurisë natyrore, ka dhe ana historike. Në Lurë e lidhin me luftrat e mëdha që ka bë për liri e pavarësi. Ka lapidare, vende historike, ka shpella të bukura, të cilat mund të trajtohen, mund të shikohen nga njerëzit, nga ata që kanë dëshirë për të pa nga turistë të huaj. Prandaj, është e nevojshme dhe shumë e domosdoshme që ndër 100 fshatat e Lurës, me 100 fshatat e Shqipërisë, Lura të trajtohet pikë pari dhe më herët, më shpejt. Përshëndetje të dashur miq. Ashtu si pa dashje dhe unë bëra pjesë e kësaj videokonferenci, të këti kuvendit tekniko-shkencor për rrugën e Lurës, si dhe platformën për rilindjen e Lurës të prezentuar nga moderatori i kësaj videokonferenci, gjithashtu dhe kryetari i Shoqatës Lura, kryedaktori i gazetës Lura, Zoti Gzim Bloka. Kur përmendet fjala Lurë, duhet të ndalojmë pak. Lura është diçka dhe pikërisht këtu duhet të ndaluar. Çfarë përfaqëson Lura? Lura përfaqëson një kulturë të madhe të dhimbjes. Ajo ka histori. Ajo ka një pozitë gjeografike të shkëlqyer. Ajo ka bukuri të rralla që nuk janë në çdo vend të Shqipërisë, por këto i përkasin dhe Lura këto i ka në statusin e vetë. Lura ka prodhuar intelektual që ka spikatur në shoqërinë shqiptare, në qeverit të ndryshme, duke filluar që ka kohë e Zogut e deri në kohën aktuale. Pra, Lura ka dhënë intelektual. Po këto intelektual, çfarë kanë bërë për Lurën? Si kanë ndikuar ato tek Lura? Të vjen keq, të ndashur ndjekës kësaj videokonference, të vjen keq sepse ata Lurën e kanë lënë në harres. Lura ka degraduar. Lura është pothuajse e amortizuar plotësisht. Lura është gjendje koma. Ajo po jep shpirt. Njerëz si Gzim Bloka, si kryetari i Shoqatës Lura, ka marrë përsipër mbi shpatullat e vetë një barrë jashtëzakonisht të rëndë. Të marrësh Lurën tani, ta ngresh, të japësh asaj ato vlera që ajo ka pasur, është shumë e rëndë, pasi kërkohen investime, kërkohen fonde të jashtëzakonshme. Dhe në kohët e sotme janë pothuajse shumë të vështira sigurimi këtyre fondeve. Endaj e përgëzoj për këtë Zotin Gzim Bloka. Gjithsesi, e tha, si që tha dhe vetë Zotin Gzim, më mirë ëndro një ëndër të bukur dhe të pa imaginushme edhe pa mundur a bëhet e mundur. Dhe e përgëzoj për këtë. Të dashur ndjekës të kësaj videokonferenci. Të gjitha pjesëmarrës që marrin pjesë në këtë, që janë drejt për drejt në këtë videokonferencë, që transmetojnë mesazhet e tyre. Nuk është nevoja vetëm thjesht i themi nga ana sipërfaqësore, por si ndjejmë ne ato? Në veçantë, do të thonë si i ndjejmë ata në zemër dhe sa duhet bëjmë ne për Lurën? Unë nuk jam lurian, por
çdo lurian që merr iniciativë për lurën e mbështes plotësisht sepse rregullohet kurora e dibrës. Kurora e dibrës është lura. Pikërisht për këtë e përgëzoi Zoti Gzim Loka për këtë iniciativë shumë të vështirë. Të dashur lurian, lura ka resurse të jashtëzakonshme turistike. Lura në vetvete është një resort turistik, një agroturizëm i gjallë. Në Lurë gjendet gjithçka. Gjendet që bimet nga më të ndryshme medicinale, që sot janë mjaft të kërkuara në treg. Gjendet mund të gjesh produkte bio, jo mund, por gjendet. Gjendet mjalti, që është një ndër 4 doktorët në botë. Qumështi atje është bio, qalbi gjithë në produktet e qumështi gjithashtu. Mishi po ashtu. Bukurit prallore me liqenin që Lura i ka. Vetë pozita e Lurës, kur del aty e shikon Lurën si një background të jashtëzakonshëm, artistik. Lura është shumë e bukur. Por Lura kërkon vetëm ndihmën tuaj, ndoshta është e vështirë vetëm ndihma juaj edhe qeverisë në rastin konkret, por pranë qeverisë duhet ndërhyjnë të gjithë intelektualet e Lurës, duke sensibilizuar, duke shtyrë qeverinë që ajo të bëjë diçka për Lurën. Për Lurën mund të flasë shumë gjatë, sepse Lura e meriton. Unë ju uroj suksese iniciatorëve të kësaj videokonference. Ta kthejmë atje ku ishte, jo ndoshta në atje ku ka qenë tamam, sepse se pyet duhen kohë për të zhvilluar. E vetë një gjë që bëhet shpejt është infrastruktura, ambientet kulturore, sportive, që Lura i donë, ambientet muzeale. Të ndjek diçka nga tradita e Lurës, ata nuk kërkojnë gjërat mëdha, kërkojnë gjërat vogla, sepse detajet e bëjnë diferencën. Suksese, dhe inshallah kjo videokonferencë, minimalja, sikur 50% arri, është mjaft. Përshëndetje, jam nga Nimenen, nga Struga. Para 101 vitesh kemi ikur nga Lura. Përshëndes mikun tim, Gëzim Lokën, Lura. Ka 2 vite që e njohi. Vendlindja ime, më malli më gjdo gur, gjdo jetë, gjdo pëmë, e gjdo lule. Lurian të mi, të dashur biznesmen, miq të Lurës, ka ardhë koha që këto projekte të marrin frymë dhe të zbatohen. Nuk ka kohë e vend për pritshmëri. Duhet veprojmë një orë më parë që Lura ta kthejmë në destinacionin turistik dhe platforma për rilindjen e saj të marrë rrugë. Ju bëj thirrje të gjithë biznesmenëve dhe dashamirësve të Lurës, të bëjnë gjithçka, të mos presin në nga shteti institucionet, po të bëjnë vetë gjithçka munden për nënën tonë të madhe, Lurën tonë. Se i cili si pas mundësis të ve bashkarisht nga një gurë në themelet e vendlinjes sonë, të harruar e të lënë në mëshirë të fatit. Ka arkoa të themelojmë një fondacion në ndihmë të rilindjes Lurës. Këtë fondacion e kam hedhur unë në gazetën Lura të tetorit 2018. Lurasi për Lurasi, që të japin ndihmë çdo familje luriane sa ka mundësi që të ndihmojë
edhe për ndritimin e Lurës, por edhe në familjet e varfër. Luras, jemi gjestet të një peme të shpërnda në largë një i tjetrit, por kemi një rënd të përbashk që e ka emrin Lurë. Mbaju Lurë mos ke frikë, djemë të tu do të nxjerrin të rritë. Tani o kurrë, gjithçka për Lurën dhe Lurianët. Zoti ju bekoft të gjithëve. Saj thon da zvalur jane Klak me rqiv të lija e lodera Valle dhe shkundi në shtat pa në kodera Mirë se vjenu se në dasmor Si lullë ku që në malë me bor Lura sot që me stalsy Zot kura kjo me kulli Po thon valët e argenda Ska më nuse si në legenda Bukunur shja e vërtet Sot po vjen në shpitë vet Ka ardhe nusja e dhon driton U gëzov shqipër gjithëmon Bukunur shja e vërtet Sot po vjen në shpitë vet Ka ardhe nusja e dhon driton U gëzov shqipër gjithëmon Shtatë liqe e ti ka lura O da shtatë për kra e burra Kur bënda se më lura e bukur Kreto borët e janë të luntur Në obor po ti lënë gota Tun qa tjeta në shtatë odan Harmonikën ke valle Das ma lurë që për ajre Lura sot që me shtatë sy Zot kura kjo me kulli Po thonë valët e argenda Ska më nuse si në legenda Bukunur shja e vërtet Sot po vjen në shpitë vet Ka ardhe nusja e dhon driton U gëzov shqipër gjithëmon Bukunur shja e vërtet Sot po vjen në shpitë vet Ka ardhe nusja e dhon driton U gëzov shqipër gjithëmon Sot që me shtalë sy, zot kura kjo me kulli Po thonë valët e argenda, ska më nuse si në legenda Bukunur shja e vërtet, sot po vjen në shpitë vet Ka ardhe nusja e dhon driton, u gëzov shqipër gjithëmon Bukunur shja e vërtet, sot po vjen në shpitë vet Ka ardhe nusja e dhon driton, u gëzov shqipër gjithëmon
që do të më dove. Në natë të karitur, në mitë të bërë.